Rifati u kanë shumë i ri këtu, ka pas qef me shku në UÇK, po s'e marrshin ata, komandanti thojke shumë i ri je, dhe ke me shku për Shqipni, edhe u mërzit, thojke pse s'po më lanë, thojke me shku. Edhe tani, ja, unë burrin e kom pas ushtar, thojke, kep ma një amblin të ngjes, këto, thojke, të UÇK-së, thojke mu, të shë ke ke burrit tënd, thojke dhe mu, thojsha, po ju pre vlla se shumë i ri, thojsha, s'po kam qef, thojsha, me të nzonë dikun policia, të marrën, thojke, në është. Edhe për aty u veshta në veç kam me shku, tha, ushtar. Edhe na ka mashtru neve, ka thonë, jo, du me shku për Gjermani, se kishëm dy vllazni në Gjermani. A du me shku në Gjermani, edhe u nisë shku në Gjermani, po s'ka nejtë atje, për Gjermani, u organizu me shokë atje edhe ardhë për Koshare kënina. Na s'e kina ditë hiç, ne na pa shku na në Shkodër, baba u shku me dy vllazni ma të vogël, në kanë, Kur shku dy ditë për pa ardhë me ra në kufi këtu më vra, ish pa shku me i lypë kështu na kush, pej katunit tynë se na patën vra neve një zbic, do me gjallare, do kushëri e shumë e patën vra, tani u mërzit, ka thonë unë i pari du me konë. Në UÇK, Rrustem Berishës aty në kanë thonë ju bre, Agim Ramadani ti je ma i ri se s'ke kry ushtri ti. Ti duhet me nejtë ma i mrami, ka thonë unë ma i pari se më kanë vra shumë një zbic, më kanë vra do kushëri të mitë edhe duhet me shku. Edhe ish kanë pas ardhë neve s'na ka gjetë për dy ditë. Si s'u konë baba aty s'u shku, që na kish pa lypë ato. Kur e ardhë të tani, ish kanë pas vra këtu, në UÇK i pari ish kanë, i pari. Pari ish kanë i vra në qatë ditën e parë, Koshare që thy kufiri edhe tani. Del vllau, prej Gjermanie, vllau i madh, tha du me dalë me lypë. Tha se nashta mos p'i gjoj gjallë, kur niset me ardhë për knejna e i zati do shuk tina, tha vëllai, mos e lyp, hiç se i vranë është. Me të kallzu në drejt, kjo dalë prej shpije. Edhe më shku, jenë mundu me nalë, vllaznija baba, ja do më shku, do më shku, më shuk, do më dalë me, me, me shku me luftu. Edhe u dalë, u shku, na s'kena ditë sen. E shkon ardhë, hini në Shqipni, dalë prej Shqipnie, bashkë ka zgjidh me shokët vet. Kisha do më shku me luftu në Koshare, ku të shkojnë shokët e mi. Edhe u ardhë, edhe jenë hi ka luftu, e kur u vra, so, na s'kena ditë sen, kur jena kthy, se jena kanë ikë në Rozhajë, jena shku. Kur jena kthy prej atje, jena ardhë në shpi, qa bo, qysh u bo, kallzun një që është qëtu vra, qëtu jena ardhë kena këqyrë. Kanë pas një farë si rrëshin 18 Edhe na thanë që qëtu është i vramë, se i ka senet të unë qëtu. Me badifoke me krejt, që i ka pas në xhep, si është në marrë me rrëpë me krejt. Edhe i kena marrë që aty kena marrë vesh si u, u vra. Sa vjet ka qenë djali? 19, hala s'i ka pas krejt. 19 vjet e ri, po zoti ka shkru zaher për qata u dalë. Dhe ka thonë, u betu për qëta, Allah inshallah i ka mëshiru me xhenet. E neve na kanë lënë liri, po s'po dinë, no, s'po dinë, s'po dinë. Këta s'po dinë vlerën as hiç, na që ku jena na, nuk e di kërkush, as kem rrugë, as kem kurgjë, as na kanë gjithë duhen që kaq, pasi u, u vra, kështë 27 vjetë aso.